flit titullohet shfaqja rreth së cilës do të flasim në këtë moment. Premiera e kësaj shfaqje ka qenë ditën e djeshme, por detajet e tjera të mëtishme kur referohemi ecurisë në tërësi, subjektit, kastit të aktorëve dhe jo vetëm, edhe ditëve që do të shfaqet në VMC, do të kemi mundësi të diskutojmë edhe me aktorin Gino Musollari. Mirëmëngjes Gino, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jemi së bashku edhe të flasim për një shfaqje që keni sjellë së fundmi. Premiera ka qenë dje dhe nuk e di si ka qenë ecuria. Atëherë, dje, ke shumë të drejtë, dje ka qenë premiera e shfaqjes Fli, me dramatizim dhe regji të Anton Kacës, i mirë njohur për tregun e kulturës dhe teatrit në Shqipëri si regjizor, edhe si përshtatës ose dramaturg i veprave të cilat ai ka vënë në skenë. Premiera ka qenë në sallën Shakespeare, Teatri Metropol, si eksperiencë e parë, përballje e parë me publikun, ka qenë diçka pozitive, dhe vetë thelbi, si të thuash, përmbajtja e shfaqjes, tematika që e trajton, e cila është shumë afër kohës sonë, dihet që veprat e mëdha, sepse Fli është bazuar në Ifigjenia në Aulid, e cila është një vepër klasike, si të thuash, tragjedisë greke të Euripidit, është e përshtatur në kohë dhe i fletë shumë kohës sonë dhe është pritur mirë dhe me duart rokitje nga spektatorit teatrit. Kush është problematika qendrore që ka trajtuar edhe që mund ta lidhim me aktualitetin sot? Atëherë, së pari, edhe nga fotot siç e shohim, jemi në një gjendje lufte ku ushtria greke pret që të niset për të pushtuar Trojën. Janë personazhet mitologjik, të cilët janë të sjellë në kohë, siç janë Agamemnoni, mbreti i gjitha, si thush, Trojeve greke, Menelau i vllai që e luaj unë. Është Odisea, Akili, Klitemnestra, dhe jemi në situatën kur ushtria greke është pozicionuar për të nisur për luft kundër Trojes, sepse Helena ka kryer tradhtinë e madhe, Karshimeje, Menelau. Pra është larguar me paridin. Kushe ka rolin Helenas? Jo, Helena nuk është në vepër, vetëm flitet pasi ka ikur, është aratisur, kështu që është tepër vonë. Pra, është një ushtri e cila është duke fushuar në Aulid, i cili është një prej brigjeve greke, për para se të kalojmë në Trojën e vjetër, si të thuash. Ka një problem që kjo ushtri nuk po niset për luftë. Për shkak se Agamemnoni, mbreti Greqisë, duhet të flijoj vajzën, të bëj një fli, mbi altar për perëndit, si mbas orakullit, për ndryshe kjo luft nuk njës dot. Dhe është gjithë dilema e këti babaj, për ta bërë fli vajzën e vetë, për ta rritur lavdin dhe pushtetin, nga nga tjetër është trysnia dhe presioni hakmarjes së vllajt, që i thot që ti duhet hakmerësh për atë që Helena më bëri mua, se çfarë ka bërë mua, ja ka bërë gjithë Greqisë, ka vënë një njoll mbi emrin ton. Nga ana tjetër është presioni që i bën e shoqja Klitemnestra që mos ta flijoj vajzën, që kanë të dy, është edhe pafajësia e vajzës dhe marrëdhënia me teatrin. Pra, është një situatë që ushtria greke ka ngecur pikërisht sepse duhet flijohet kjo vajzë e vogël për të filluar luftën. Kjo është pak a shumë ploti i shfaqjes. Ne kemi në fakt edhe një material që besoj gjithashtu mund ta ndihmoj shikuesin kur referohemi në tërësi gjithë përgatitjes që është bërë për këtë shfaqje dhe jo vetëm. Ndaj ndjekim fillimisht insertin dhe takohemi sërish në studio për të diskutuar edhe detajet e tjera konkrete kur referohemi përgatitjes dhe sjelljes së kësaj shfaqje. Ndërkohë që po ndjekim dhe pamjet në fakt të shfaqjes, janë pamje gjeno të shkëputura përgjatë provave apo përgjatë shfaqjes që keni dhënë? Këto janë nga provat. Pasë mund të shikonin që edhe sala është pa spektator, ose tek tuk në një staf i teatrit, janë, për shumë kjo është skenë, një skenë shumë speciale, që edhe skena ime këtu, një monolog i Menelaut, këtu është pjesa e betimit ushtris. Ti vetë si e gjendur në këtë shfaqje, edhe në këtë rol konkretisht? Atëherë, unë personalisht, si Gino, jam pjesë organikës të Teatrit Metropol, si aktori brëndshëm, tani më prej një viti e pak. Më është ofruar roli i Menelaut, përgjithsisht i kam qef të rolet e pike, ose rolet e emrat, rolet e rëndë, si të thua, që ka një farje hone në veshin e gjithë të cilit. Me shumë përgjithësi e ka marrë, me shumë dashuri. Dua të them dy fjalë për çështjen e trajtimit të veprës, regjizori Toni Kaca. Që e përshëndesim. Që e përshëndesim, Toni.
ka bërë një trajtim shumë special, qoftë në mënyrën e të luajturit edhe qasjes në të interpretimit të marrëdhënies me objektin apo të vetë sjelljes së të gjithës, sepse është një tragjedi antike greke e sjell në kohët e sotme. Dhe është për të theksuar që loja është shumë reale, shumë e vërtetë dhe shumë filmike, do të thosha, shumë afër spektatorit dhe shumë pa atë, si të thuash, pompimin teatral që jemi mësuar ndonjë ta shohim në përshfaqjet e tjera, pra është një lojë shumë e drejtë për drejtë, shumë konkrete, shumë reale, siç po flasim bashkë. Dhe kjo e bën të veçantë. E bën të veçantë, e bën të vërtetë edhe e bën, si të thuash, jep ato notat dhe ngjyrat e teatrit ditëve të sotme. Pra jo të një teatrit një loje të vjetër apo një loje. Por ndërkohë Gino, se ne si audiencë shohim vetëm rezultatin final të një shfaqje, pra momentin ku ju interpretoni, ama përpara këtij momenti ekzistojnë edhe shumë momente të tjera përgatitje. Si funksionon pjesa në jote? Dhe aktorëve në tërësi kur referohemi marrjes së një shfaqje, përcaktimit të rolit dhe mandej përgatitjes për atë rol. Atëherë personalisht për mua një rol nuk fillon kurrë në faqen 3. Aty ku hap tekstin dhe nuk mbaron kur në faqen e fundit, sepse gjithmonë mendoj që hapësira skenike një roli është vetëm një stacion jetësor i personazhit që ti do të luash. Kështu që sigurisht përpiqesh të punosh me biografinë e personazhit, se çfarë ka ndodhur përpara se ti të vish deri në këtë moment skenik, pra të kesh një background, siç ka gjithë secili prej nesh, edhe personazhi ka jetën e vet. Absolutisht. Edhe do ketë jetën e vet. Ideja është çfarë bëni për të përshtatur sigurisht, me këtë lloj role. Po pra, këtë po mundon të them që duke parë këtë biografi ti bën, si thua, një ndarje që çfarë kam të përbashkët ose çfarë kam më afër vetes nga ky personazh. 1, 2, 3, 4, 5, qëfar kam, as këshu, as ashu, i nëzjerë, dhe qëfar nuk kam përbashkët me këtë personaj, që është edhe pika, si të thuash, e nëzete, zjarët, cilën ti duhet të apunosh, ta sjellësh të vetja, ose ta përpiqe që ta mishërosh, diçka që nuk është e jotja, për duhet ta bësh tënde. Për shembull, në këtë shfaqje, më konkretisht, më shkërkuar që të bëj një monolog duke hekurosur. Duke... I vështirë apo i thjesht për ty? Monologu i thjesht. Po çfarë ishte e vështirë? E kurosja ishte një, domethënë si të thuash, sa për shembull, një detaj i cili nuk ishte imi, sigurisht e kurosëm për ditëshmërinë tonë. Kur s'na e kurosin, ose detyrohesh pra të bësh një veprim, ta bësh tëndin që nuk është i joti dhe në këtë rast fiton ti si e dobla. Po si ishte në një qamet i madh, nuk ishte në një të mërë i madh. Mja thëmë që të bësh disa prova edhe? Janë disa detaje, disa detyra skenike që t'i jepen, që herë janë afërterje, herë ti duhet i gjesh. Kështu që fillon gjizja me personazh. A ndodhë për shumë që mos të përshtatësh do të... Pa tjetër që ndodhë. Me këto gjore dhe si e zgjidhni pastaj. Pa tjetër që ndodhë. Këtu pasaj futen shumë element, efekti kohës, do më dhe nësa kohë ke për të nxjerrë shfaqen, sa e vështirë është detyra që ke për të bërë, por... Dhe është më të për roli aktorit, apo është regjizori dhe të gjithë pjesëtarët e tjerë të ekipit që mund të ndihmojnë për të realizuar sa më mirë? Nëse kërkesa është ka shi vetëm një aktori, roli regjizorit është ta qartësoj aktorin për këtë kërkesë, dhe si kjo kërkesë është në funksion të zgjithës. Pastaj është detyra aktorit që ta zbatoj detyrën, se prandaj është? Prandaj është aktor. Dhe sa kohë ju është dashur të përgatiteni për këtë shfaqje? Nëse marrim në konsideratë gjithë këtë pjesën e studimit që më the për rolin, pastaj provat që bëni me të gjithë kastin e aktorëve. Po, këto për shkak të pamje nga provat gjenerale, të cilën e bëm me publik, pak publik, sa për të thyer atë akullin. Me thënë drejtën, ka qenë një periudhë shumë e ngjeshur në Teatrin Metropol, sepse ka pas shumë shfaqje të suksesshme, pjesë të cilave për fat mirë kam qenë edhe unë. Ky proces ka zgjatur diku ke një muaj e pak për ta realizuar Flin, shfaqjen pra. Dhe për mua ka qenë një sfidë në vete sepse ishte më një herë mbas shfaqjes Tre Dimra. Dhe ka qenë shumë periudhë ngjeshur, mendoj që kam bërë një punë të mirë, modestisht. Pa tjetër që po, më thuaj pak feedbackun që ke marrë nga ta që ndoj që ndje, ke arritur të marrësh në një koment përse i përket rolit tëndë, por edhe shfaqjes në tërsi? Ka marrë feedback, fjalë pozitive, inkurajuse,
Nuk kam marrë kritik deri në këtë momente, pres, sigurisht, që sepse janë edhe shumë net tjerë dhe pa kritikën, do më thëmë, nuk të gëzohesh, duhet të gëzohesh. Okay. Kam marrë fjalë të mira përgjithsisht, edhe ndihem mirë për këtë. Ndërkohë, kur do e risilni, pra të pjesë të audiencës që e ka humbur si shfaqe? Atëherë shfaqja është sot, në orën 19, sot është data 29, është në datën 30, ora 19. Nesër? Po, edhe në ditën e partë muaj të ri, datën 1 maj në orën 19. Në teatrin Metropol? Në teatrin Metropol, sala Shakespeare. Pastaj kemi një periudhë diku ke 10 ditore pushim për të rikthyer në datat 11 maj, 12, 13, 14 dhe 15 maj, ora 19. Po në teatrin Metropol? Po. Sa më mbarë në këtë shfaqje dhe në të gjitha shfaqjet e tjera që do të servirni për ne. Shumë faleminderit. Kënaqësi që ishim së bashku.